Ekspertët amerikanë ngrenë alarmi. Kujdes, kjo maskë nuk ju mbron as një përqind. Përdorimi maskave është një nga udhëzimet kryesore të organizatës botërore të shëndecis që është trumpetuar me fort nga Ministria Manastiliu. Mirë po ajo që duhet të di njerëzit është jo të gjitha lojët e maskave janë efektive. Qendra për kontrolin dhe parandalimin e sëmundjeve, mundjeve, kote fundit, ka përdisuar udhëzimet e saj duke këshiluar qytetarët të shmangin Përdorimin e maskave me valvula të njanshme. Qëllimi maskave është që frymarja juaj mos të e personi që keni për balë. Maska me valvula të njanshme ose vrima lejojnë që fryma juaj të shkojt në drejtim të personi që keni pranjush. Kjo mund të përhap virusin COVID-19. Deklaron Agjencia Federale Amerikane. Megjithëse ekziston besimi se çdo lloj maske është më mirë se asnjë, nuk është me të vërtetë e dobishme kur dikush nuk mban një maskë të saktë ose nuk mban një të tillë që është jo efektive. Këto udhëzime të fundit nga CDC-ja janë të dobishme për të ndihmuar njerëzit të zgjedhin maska, kanë thënë studuesit e kujdesit shëndetësor.